Gëzuar pavarësinë Kosovë, gëzuar 18 vjetorin e pavarësisë, fati i madh më ka sjellë që t'isha dëshmitar i një prej momenteve më të rëndësishme të historisë shqiptare. Ky është dokumentari Pavarësia e Kosovës. Momenti kur për herë të parë kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka treguar si do dukej flamuri i Kosovës. Deri atë moment askush se dinte, liderët e Kosovës nuk e nxorën flamurin se donin që për pavarësinë shqiptarët të festonin me flamurin kuqezi. Dhe ky është momenti tjetër i jashtëzakonshëm kur për herë të parë në ekran është shfaqur momenti kur po shkruhej në një pergament deklarata e pavarësisë së Kosovës, deklaratë që firmosi presidenti, kryeministri, kryetari i kuvendit dhe gjithë deputetët e asaj dite. Shiheni, një pergament 700 vjeçare, edhe është momenti kur po shkruhej deklarata e pavarësisë. Kosova e ka deklaratë e pavarësisë, ne na ka humbur. Gëzuar pavarësinë Kosovë dhe një thirrje dhe një mbështetje për të gjithë ata që do protestojnë sot kundër gjykatës speciale.